dhe deklarata qeshareake. Kjo është as më pak e as më shumë tabloja e kuvendit të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve, i cili duhet të mblidhej për të përcaktuar delegatët që do të merrnin pjesë në kongresin e saj dhe do të votonin për kryetarin e ri. Në fakt, kjo lidhje dëshmoi dhe njëherë se vlen shumë pak. Se ajo nuk është gjë tjetër vetëm një relikë e trashëguar e kohës së komunizmit. Të njëjtat metoda vazhdojnë të mbeten në funksionimin e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve, ku lufta dhe konfliktet e interesave mes anëtarëve vërtiten rreth debatit se kush do të ketë karrigen e kryetarit të saj. Ky fakt ka ligështuar shumë personalitete të cilët kishin shpresuar se të paktën ky vit do të ndryshonte diçka në këtë institucion për ta moderuar atë më shumë drejt modeleve perëndimore. Ajo që ndodhi mbrëm ishte një gjë e papritur për mua, ashtu si dhe për shumë të tjerë. Duket se atje është zhvilluar prej kohe në nëdhe një luftë e egër tarafesh për punën e kryesisë atje, kusht jetë kryetar. Dhe një gjë e pa denjë dhe që është në nivelin e kjo është zhvillimi arteve më të vërtet në Shqipëri. Ishte një gjë diskreditojnë se që nuk duhet të ndodhte. Sabri Godo rëfen gjithashtu se ndoshta ka një zgjidhje për këtë krizë, që ka përfshirë lidhjen e shkrimtarve, e cila do të ishte kthimi i saj në një klub për artistët. Ka njerëz që dëshirojnë të mbahet kjo strukturë, por të ndryshojë. Ai kur koha e lidhjes, në kuptimin klasik të fjalës, që ishte një organizëm e drejtuar nga shteti, disa njerës janë munduar të bëjnë një kapërcim të kësaj për paja dalë në krye. Dhe pse si pas mendimit tim, ajo duhet të kthehet në një lloj klubi ku promovohen veprat e artit, ku mund të hapen debate, diskutime për gjithë njerëzit e interesuar rreth problemeve të artit në Shqipëri, të gjendja në rrugët për të përkrahur zhvillimin e mëtejshëm. Jo me strukturat dhe me stilin e vjetër, duhet një gjë krejt e re. Dhe më duket se ka shumë njerëz që e mendojnë kështu si unë dhe ndoshta tani atje duhet të bëhet një ripërtëritje.